nga ju e dini se sa i rëndësishëm është për qytetarët shqiptar procesi i liberalizimit të plotë të vizave Schengen. Kur mund të hiqen vizat për shtetasit shqiptar? No, I think we are working towards it at the moment. Mendoj se po punojmë për të arritur këtë sa më shpejt. Shqipëria mori udhëfyesin e saj e ne morëm prej saj planin e përgatitjes, I cili po vlerësohet në këto momente e do të jetë gati në mesin e javës që vjen ndoshta. Më pas do të shohim se kush janë hapat e tjerë që duhen ndërmarrë, pra shumë punë parashikohet të ndërmerret nga Shqipëria me raportet pastra. Ekspertë ndërkombëtarë do të dërgohen në Shqipëri për të paraqitur një situatë të qartë të vendit gjatë vitit 2009, e nëse ne vërejmë progres në këtë aspekt, nuk është e përjashtuar mundësia se ky regjim i lehtësuar vizash mund të liberalizohet gjatë vitit 2009 apo 2010. That the visa regime could be facilitated and liberalized there 2009 or 2010. Zoti Lange, si paraqitet vullneti politik i Shqipërisë për shqetësimet e komisionit, siç janë reforma zgjedhore, ajo në drejtësi apo lufta ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit, kjo krahasuar me një vit më parë? Well, we have seen Ne kemi parë progres gjatë vitit të parë në Shqipëri dhe kjo shprehet qartë në progres raportin tonë. Naturisht kemi parë që mbeten sërish probleme me të cilat vendi duhet të merret. Kemi parë që janë bërë disa përmirësime në gjyqësor, por ende më shumë nevojitet. Kemi vërejtur se disa ligje janë miratuar, për shembul mbi kushtet e punës e gjyqtarve, por ligje të tjera janë në pritje, si aji për prokurorinë e përgjithshme që duhet futet në të njëtin kuadrë për të pasur gati të gjithë legislacionin e duhur për një drejtësi të pavarur. Pashtu kemi parë se ka progres në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, por kjo nuk mund të fshesë se këto çështje mbeten ende shqetësime serioze. Kemi parë plane aksioni dhe strategji kombëtare të plotësuara në letër, por sërish nevojitet më shumë vullnet politik për to. Por gjithsesi kemi vënë re zhvillime pozitive, për shembull në luftën ndaj korrupsionit vërejmë se perceptimi mbi të është përmirësuar në Shqipëri. Of corruption has improved in Albania. Cili është vlerësimi juaj për kodin e ri zgjedhor që pritet të votohet nga parlamenti dhe debatin politik që e kanë shoqëruar atë? Well, let me first of all say what is very important for Albania is that Por para së gjithash më lejoni të theksoj se ajo çfarë është e rëndësishme për Shqipërinë është që zgjedhjet e vitit 2009 duhet të jenë në përputhje me standardet ndërkombëtare. Është e rëndësishme që Shqipëria të tregojë se ka një pjekuri në demokraci. Në këtë aspekt kemi parë se ligji elektoral ka ndryshuar, arritur me shumicë të cilësuar në parlament ndaj vlerësojmë se një gjë e tillë do të lehtësojë sjelljen elektorale në Shqipëri. Tani kodi elektoral pritet miratohet me po aq urgjencë pasi gjysmë viti para mbajtjes së zgjedhjeve ai duhet të ketë hyrë në fuqi dhe ne shpresojmë vërtet se kjo gjë do të realizohet shumë shpejt. A jeni në dieni të grevës së urisë që është lajmëruar nga një grup deputetësh mbi këtë çështje? Well, first of all, para së gjithash duhet të them se kjo është një çështje e brendshme e Shqipërisë. Në mënyrë të qartë, unë duhet të shpresoj që diskutimet mbi emërimet do zgjidhen brenda parlamentit dhe jo përmes kërcënimeve për veprime të dhunshme apo greva urie. Kjo është shumë e rëndësishme. Nga ana tjetër, shpresoj që të ketë një përfaqësim të duhur të gjitha partive parlamentare të përfshira për këtë çështje në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe që do të arrihet në një marrëveshje për këtë çështje shumë shpejt. Progress Report theksohet se zgjedhjet e vitit 2009 janë test kyç për hapat e tjerë të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Përse Shqipëria duhet të presë deri në verën e vitit 2009 për të aplikuar për statusin kandidat në një moment kur ky proces mund të mbyllet më përpara dhe le të lëmë zgjedhjet të jenë një test për hapjen e negociatave për antarësim, siç është rasti që aktualisht po veprohet me Maqedoninë? Well, you are taking the second step before Ju po merrni parasysh hapin e dytë përpara të parit kur flisni për hapjen e negociatave. Hapi i parë, të cilit Shqipëria i nënshtrohet me këtë aplikim, është përgatitja e mendimit të Komisionit dhe Shqipëria duhet të ketë siguri për veten e saj se ky mendim i Komisionit do të jetë pozitiv. Nuk do të ishte mirë të merrë një opinion negativ. Ndaj kjo përbën edhe një vetë qëndrim që kërkohet nga Shqipëria që kur ata të mendojnë se ndihen gati, të jenë të sigurt se Komisioni do të përgatisë një mendim pozitiv. Për një farë periudhe ne themi se për Shqipërinë ajo çfarë është e rëndësishme tani është që të gëzojë siç duhet marrëveshjen e stabilizim asociimit dhe të ketë mbarvajtje të zgjedhjeve të mëvonshme të 2009-s. Komisioni Evropian prej një viti thotë se Shqipëria po zbaton mirë marrëveshjen e stabilizim asociimit. A nuk mund të lexohet ky si një mesazh i qartë i Komisionit për të nisur këtë hap?
No, it is very clear it's a message, but we should see what at the moment is implemented. Jo, kjo është shumë e qartë, por varet se çfarë Shqipëria po zbaton për momentin. E për momentin Shqipëria po zbaton marrëveshjen e ndërmjetme, që është një marrëveshje e rëndësishme e marrëdhënieve tregtare dhe me mbylljen e procesit të ratifikimit në fund të këtij viti apo në fillim të vitit të ardhshëm, do të pasohet me hapin tjetër, që na vendos përpara një hapi tjetër në marrëdhëniet me Shqipërinë dhe për kushtimet ndërkombëtare. Pasi ka shumë më tepër zotime në këtë aspekt që vijnë për Shqipërinë, dhe këto duhen zbatuar siç duhet. And this has to be properly implemented, and at the same time we will be very carefully observing the conduct of the general election. Në të njëjtën kohë do të vërejtë edhe sjellja në zgjedhjet e përgjithshme. E nëse këto dy gjëra vinë bashkë, pra le të themi se Shqipëria në një anë dëshmon maturitet politik, procesi zgjedhor ndoqi standardet ndërkombëtare dhe në anën tjetër Shqipëria merr përsipër të gjitha detyrimet e saj për marrëveshjet ndërkombëtare, atëherë do të ketë shumë shanse për një mendim pozitiv nga Komisioni. That would certainly be very positive signals for a possible opinion.